Po shkelen masat anti-Covid-19 në ditën e zgjedhjeve. Pra, në përqendrat të ndryshme të votimit, së shqipo jepët aq rëndësi nga qytetarët. Vendosjes distancës, maskave, apo gjanave të tjera të vendosura. Pikrisht për masat pandemike, për situatën pandemike, për distancën, ka qenë kolegia gazetare Edesku Darbre Shuka, që ka raportuar vazhdimisht që nga fillimi i pandemisë. Ka qenë ndër më të rizikuarat edhe i gjithë stafi i Klan Kosovës gjatë kohës së pandemisë. Dhe... Kemi frigu nga ajo dhe kemi nga arbreshat, gjithë sepse kemi pas përshtypjen që ajo e koa virusin edhe kamera shpërndoa virusin në krejt Klan Kosovën. Në fakt ajo gati e fundit e mori. E mori gati e fundit arbresha. Ndodhet tani në ginekologji Agnes Arbresha apo jo? Të shofim, letë nga të regoje më shumë ajo se ku gjendet dhe qëfar është ky ambient nga ku është duke raportuar Arbresha, nëse dikush i ka mundësuar ndo një komunitetit të caktuar që të votojnë dhe ata në këto zgjedhje. Arbresh, po e kalujem linën atje me një erë dhe të lutëm në bëjmë e dije se për qëfar po bëhet fjallë. A është kjo që po pretendojmë ne? Po, ju dëgjova, edhe mirë që dhe argumentin që në fundit pëthuaj se jemi infektuar si stafi Klan Kosovës, se kështu hatruve gongjën. Pak shaka, si do qoftë, ato pa ai pariku i fillimit është larguar, dhe pëthuaj se të gjithë ke kemi galuar, shtu të shpresojmë kryet e pandemia, me gjithat në këthemi në tem, jemi këtu në klinikën e ginekologjisë, në repartin e konservativës. Edhe kjo klinikë, përveç pacienteve me COVID, do më thonë edhe të natyres jo COVID, ekipet mobile të KQZ-s mundsojnë votimin e qytetarve, edhe pse janë të shtrirë në spital. Me gjithat një pan këtu një problematik, që si pas KQZ, si pas drejtorit të ginekologjisë dr. Jakup Ismail, si morim informacione, KQZ ju ka kërkuar listat e emrat pacientve potencial për dy javë të arshme. Pra, këtu kanë qenë afate para dy javë, me gjithat duke ditu natyren e smundjes dhe natyren e proceseve të tjera biologike që kryen në ginekologji, një pacient është vështirë të qëndroj këtu për dy javë, vetëm nëse ka komplikime shëndetësore dhe ndonjë ndërhyrje kirurgjike të natyrës përveç proceseve të lindjes. Si e tillë ne pam që ekipet e KQZ-s nuk po arrin të gjejnë të gjithë pacientët që i kanë listë, pra janë ndryshuar nëpër shtëpi dhe nëpër parti i bie që një ose dy potencialisht kanë të drejtë vote. Dhe gjithë ato gra që kanë ardhur për kryer procesin e lindjes apo edhe për natyra të tjera, mbrëm ose dje, nuk kanë të drejtë vote dhe nuk mund të votojnë brenda klinikës së ginekologjisë. Megjithatë, ne për më shumë kemi këto zyrtarë në KQZ-s të ekipit mobil, Anita Abazi. Faleminderit Anita për kohën tuaj. Nuk di, a gabova, veç me sa pash, fola dhe me pacientë që disa nga ato që kanë ardhur dje, nuk mund të votojmë. Pse është ky problem? Mesht, jemi pra në qendrën klinikë universitare të Kosovës, në klinikën e ginekologjisë obstetrike, dhe deri tash, dhe me thonë, kemi fillu ma herët me procesin zgjedhor, edhe jemi, dhe me thonë, tu e vazhdu procesin. Ma të rego pak problematikën e listave. Pse KQZ ka kufizu këtë? Ka listat shumë, ta normal. Ata që janë, na e kemi për detyrë, dhe me thonë, ata që kanë shprehur dëshirë për me votu, dhe me thonë, me kështë, atyre na, dhe me thonë, i gjejmë ata, edhe ata kanë drejt vota. Po, gruat të cilat janë në këtë ras, mbram që kanë arë në klinikë dhe nuk janë në listat, sepse nuk mund të jenë këto potenciale, sepse në QKU vinë gjitha nga gjitha anë të Kosovës, ka raste urgente, mund kanë arë në mesnatën e mbramshme. Këtyre si do ju bëhet qarja, nuk mund të votojnë? Vetëm ata që kanë shprej kërkes, normalisht që vetëm ata që kanë shprej kërkes, ne mund t'ja u lejom dhe me thonë të votojnë. Do më thonë, jo për rastë që vinë të kanarë së fundit, tani? Për një dhe dy normalisht që jo. Një ankes jetër e patëm, nëse këtë duhet më adresu në formë zyrtare në KQZ, është që dhe vetë ekipi mjekësor këto nuk mund të votoj, sepse kam punë në urgente, nuk mund të dalin, disa vinë për e qyteteve të tjera. A se kam mentuar KQZ atë pakton për këtë njësi, për klinikën e ginekologjisë, për shkak natyrës së punës që e ka, të kryen edhe këta votimin këtu si jeni që si ekipi mobilizuar. Atë sa janë, ata që kanë, dhe me thonë, gjitha listat, normalisht që gjithë kanë me votu. Gjitha lista që na i kemi, kanë me votu, dhe me thënë, e kanë të drejtën për me votu. Edhe mjekët dhe infermjerët, apo jo? Gjitha lista që i kemi. E kanë të drejtën, po, të drejtën e kanë gjithë lista që ne i kemi, edhe infermjerët, dhe me thënë, edhe... A keni numër konsideru shumë që ka deklaruar klinika të punojnë se shëndetësorë këto? Që disa u ankuan që nuk mund votojnë? Jo, ka numër, dhe me thënë, kanë votu dhe rritë ashtë.
një pjesë e tyre. Normalisht që jo gjithë, sepse nuk kemi përfundu enda, por kemi vazhdu dhe më thënë edhe me klinikat e tjera dhe me numren tjetër. Në bazë, sa janë listën e ginekologjisë që i keni të dhënat e juaja? Nuk e di, po janë parafërsisht e lista e ginekologjisë që janë dykon 8 lista, duke pas parasysh që është një repart, dhe më thënë, ma i gjerë, se sa të tjerë, por që ende nuk vetëm sa kemi fillu, dhe më thënë, repartit ginekologjisë, dhe tash kemi vazhdu. Jemi në proces të verifikimit e listave. Po, jemi në proces verifikimit. Edhe shumica e këtyre emrave potencuar të në listë, janë apo nuk janë? Janë. I gjetë në klinikë? Po, tash kemi vazhdu sa kemi fillu në këtë klinikë, po besoj që kanë me qenë. Falenderoj për gjitha dodetoje, urojmë që procesit ju shkoj mirë dhe puna juve. Faleminderit shumë. Atëherë kishim nga linja nga klinika e ginekologjisë, në fakt që nga ora 12 deri tani kanë lindur